Rikthyer, jemi sërish së bashku në drejtë të dashur shikues, po diskutojmë, po sjellim për ju në fakt një problem që është shumë i madh, një problem që është problem i madh shtetëror, është një problem i madh institucional, ligjor, politik, ekonomik. Por mbi të gjitha është problem i madh për të gjithë qytetarët shqiptar, të cilët duhet ta kuptojnë rëndësinë e të dhënave dhe të administrimit të dhënave të tyre, të cilat ata ja kanë besuar shtetit në këtë që është AKSH, pra Agjencia Kombëtare e Shërbimit të Informacionit, nëse kam korrekt, kështu është. Mirë po, AKSH-i sot është pa drejtoresh të përgjithshme, është pa zëvendës drejtoresh të përgjithshme, sepse ato janë në arrest shtëpie si të hetuara, të dyshuara, të akuzuara në përbërje të një grupi kriminal. Funksionat administrative i kryen ato, nuk janë... Jo, janë në arrest shtëpie. Janë në arrest shtëpie, por i kanë të drejtën e... Dice nuk kanë pezullim, nuk kanë pezullim nga detyra. Nga funksionat administrative. Dakor, pra po zonja Mirlinda Karçanaj, për shembull, ka deleguar kompetencën e saj si drejtoresha e AKSH-it pasi u la në masën e arrestit të shtëpisë. Me firmën e saj ka urdhëruar delegimin e kompetencave të drejtorit të përgjithshëm të Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit praktikisht si dhe në krydot punësit nga shtëpia. Të intervjuar ja ka autorizuar zonjës Romina Kostani, që është drejtoria e koordinimit të Agjencisë Digjitale dhe Projekteve i Government në fondet të huaja, po ashtu delegimin e kompetencës së titularit të autoritetit kontraktor për Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, Romina Kostanit, etj. Pra delegimin e kompetencave të drejtorit përgjithshëm e ka bërë, në farë kuptim informal. Në mënyrë pashmangshme, do të bënë delegimin e firmës. Kemi pasë drejtor tatimës ne që ka drejtu tatimet një vit e gjysmë, ndërkohë që rrinte në arrest shtëpie. Shumë, ajo është nonsens i madh, edhe nuk ka se si po. Në mënyrë të pashmangshme mund të Dhe ndodhte delegimi zërë se e firmos vetë titulari, pavarësisht është deleguar, pra përgjithësia është e titularit në delegim. Përgjithësia ligjore është ati që firmos tani. Jo, është e të dyve, sepse delegimi do të thotë pikërisht pra, është dhe me miratimin e këtij titular sipas hierarkisë ligjit. Në rastet normale do duhet që... Duhet ishte edhe ndorëheqja në mënyrë automatike. Do duhet të ishte edhe mirë, në kuptimin moral. Moral. Por ka një praktik që kur nuk e jep dorëheqjen, titulari e prore shkarkon për ta bërë më të lehtë edhe komunikimin e institucionit me organin e hetimit në rastin konkret. Minimalisht e pezullon dhe komandon dikë tjetër. Hapi më minimalisht. Standardi moral që pretendojmë nuk ka mbërritur akoma deri këtu, sa që një drejtues, edhe nuk është se ka ndodhur vetëm tani, ka ndodhur kjo kohë edhe në kohën që kemi standard moral. Edhe kur që Partia Demokratike në pushtet, kishte drejtues të rëndësishëm që ishin në hetim, ishin marrë në akuzë edhe vazhdonin kryenin detyrën. Pra është një rasti drejtorit tatimeve që po flasun në qeverisjen e Partisë Demokratike ka qenë. Një Arben Sevgjini. Shiko, po